Dëgjova në kronik që babai i fëmijëve para 13 viteve të kishte propozuar dhe të kishte kërkuar dorën në një farë mënyre ku ju të kalonit jetën bashk. Ai i martuar në atë kohë me 3 fëmijë dhe të kërkoj që edhe ti të pranoje dhe ai të jetonte mes 2 grave. Njëmë gjemi me një motë muslimane edhe unë pranova, se edhe unë kam qenë dikur e divorcume, po së kam 5 fëmi. Por këto janë fatkesirat i jetës dhe nuk ka asgjë të keqe, nëse ka ndodhur kjo gjë ty në jetë, kujdo mund t'i ndodhe. Edhe pëse unë njofte me burrin tim, i më basë në islam lejot më martu burri dhe në 4 gra. Pëstaj, ram dhe kartë që ne të martojshim të 2000 fjallë, ajo tjetra nuk pranoj, unë pranove për nusë dytë, edhe jo të dyja mi banes, largë e largë. Ajo nuk pranoj edhe për indrët e mi, nuk pranoshën familjarët e mi, as gjajat, as baba ime, nona ime, vlaj, mi fjallë. E da shure të leva, kushtit e shkaku që e pranove, unë besoj thell, edhe ju pse e mbani atë shami, një femër brënda vetes, nuk pranon që një mashkull, të ketë mashkulli saj të ketë edhe një femër tjetër. Po, unë e pranova si mas fes, jo si pas ligjit shqiptarë, si pas fes, sepse ishe muslimana dhe e muslimana dhe thash ndoshta do të shkoj mirë. Ju pranuat të bashkjetonit me... babajnë e fëmijëve, sepse martesti nuk arrije dot të bëje, sepse aje kishte një kuror, e kishte një martes. Sa fëmijë kishte nga martesa e parë? 3. 23 jeni ju, pra 13 viteve ti ke qenë 30 vjetës kur je martuar. Por personi në fjallë sa vjetës ka qenë? 20 ka qenë. 20, 10 vite keni patur diferencë. E mori vesh nusja e ti këtë gjë? Po, pa të marrë vështë e. Që në momenti që ti nise bashkjetesën, a ju i kërkoj divorci? Atë nuk e di që në momentin, nuk e di se që ka thona i martes. Kur ndodhi divorci? Jo, divorci ka ndodhur mra, pa shumë, mas 2-3 vjetëve. Mas 2-3 vjetëve? Ja, 5 vjetë nuk e majmen shumë mirë, me thonë drejtën. Po, kur ti nise këtë bashkjetes, kishte... Ti jetoje gjdo ditë me bashkjetusin? Po, gjdo ditë. Pra, aji nuk shkonte më në familjen tjetër? Jo, nuk shkonte më në familjen... Se pranoj, jo. Aju nuk e pranoj? Jo, nuk e pranoj. Nuk e pranoj, deri sa... Pas 2-3 viteve, ju drejtua gjukatës dhe kërkoj divorcin. Po, se i tha, le tjetërën, sa hajtë kjo, na i shpërna kur, sa jo tha, da majtë, ta tha. Se du, mi fjellë, ka pas qasit mija, ka pas dhe qasit këshia. Në momentin që je përballë ndo njëherë me, ish bashkëshorten e partneri tuaj? Po, jam përballë njëherë, mi fjellë, më bërtiti, më tha, na i tha, s'ke punë të tha me, ta tha. Ju bërtiti... Ja, i bërtit i mua, ja. Tha që pëse e mara, pëse pa. Unë nuk fola, i foli burë, sa nuk ke punë, sa të sameta, sa ke punë me mund, sa se. Fjallë që jemi sjaru për këtë gjana. Pa, atë një ka pas problemet e veta, nuk është se unë një futa në familje, sa. Sepse ti respektonë parimet e fesë muslimane, dhe nuk e quan një gabim. U dashurove me një burë të martuar dhe një farë mënyrë e shkatërove atë familje. Duam apo s'duam, kjo është e vërtet.